Ishte prit pak vështirë. Ku ta bëj me vëçatë? Ishte pak vështirë, por fitoren ndeshjen e fitova. Tash ndeshjen e radhës edhe 2-3 ndeshje kam u bë kampion. Të urojmë sukses. Faleminderit. Jemi këtu me ty të të përkrahim. Faleminderit shumë për intervistën. I përshëndes krit shokët e mi. Patjetër. Patjetër. Lëta tjetër me KO. Faleminderit. Urime sukses. Faleminderit.